Vosela ka kaluar një natë vështirë, 77 banesa të fshetit në Vosele dhe të fshetit fitore janë zgjuar me rreth 40 cm ujë, sigurisht që vërshimi vjosë ose ndodhur në rrimë të orës 20 zgjuarë nga vorë, ndër kushtat bje emergjenca civile. Një familje me 4 anëtarë është vendosur në konviktet e shkollës industriale, të tjerë nuk kanë pranuar të evakuohen atje, por kanë kërkuar të transportohen me mjetet e ushtrisë drejt familjarëve të tyre. Por ashtu situata me kalimit të rrugëve të shkollës fitore apo në kusht me mjetet vogla është pothuajse e pamundur, janë mjetet e ushtrisë ato të cilat bëjnë transportin paktën nga njësia vendore pra komuna e Novoselës, godina e komunës deri në brendësit shatrave të tjerë, dhe sigurisht avi emergjensave civile do të nisi në këto momente, edhe le temi një operacion për pajisjen e të gjithë qytetarëve cilët janë të blokuar me ujë edhe buk të paktën për të ndihmuar në këto orë të para të kësaj situate emergjente.